Kader, një dhuratë për ty. Ce e kultura jota? Fale, fale. Kultura jota, mai mirë. Kultura jota. A ka qu e donat ashe qëto më nësa nësash? Ani, maje për vete ato, po ta fale. Puti, për një me, sa shfer ashtu? Ik a goma, ik. Po ik ore. Ia, ia, ik. E kam një list për ty. I am knaqët, beba, beba, me! I lebe pa knaqët, pa tani tu ta që me u bë vajzën mund dje pak ma mirë. Hej, amo... I thash që gabim Shakibon, Shakibon të thash, u konë empati zero, ta dish. Nuk ju falet, nuk falet, hej. Hej. Hajde, hajde, bomi... Hej.